A e di ti se cili është ai shtet që po e pushton Shqipërinë me makinat e tij pa shumë zhurmë, skandale dhe bujë mediatike? Dhe ky shtet nuk është as Gjermania dhe as Italia, po është Republika e Koresë së Jugut, e cila sot kryeson tregun e makinave në Shqipëri dhe po i le të gjithë të tjerët pas. Sipas të dhënave zyrtare, plot 21.4% e makinave që hyjnë në Shqipëri e kanë origjinën koreane. Kjo do të thotë që 1/5 e makinave që shikonin në trafik e ka origjinën nga ky shtet. Por pjesa më interesante nuk është vetëm vendi i origjinës së këtyre makinave, por dhe me çfarë teknologjie ato punojnë. Sipas shifrave zyrtare, në Shqipëri gjatë vitit 2025 janë regjistruar mbi 6.000 makina plotësisht elektrike. E kuptoni o që thënë ky numër apo se kuptoni më? Është gati 2 fish i atij të një viti më parë. Kjo do të thotë që shqiptarët kohët e fundit po bëjnë blerje gjithmonë më të zgjuara, duke parë çmimet e karburantit në treg, makina elektrike është zgjedhja e vetme për kursim. Dhe me që jemi te kursimi, unë sot do porosis picën më të lirë te Pizza Max. Kaq ishte video për sot, shihemi prapë nesër.